Kur të vjen prej qësaj lëkure, deri te që kjo lëkur, dohesh me pos një rutinë shumë të mirë. Qatë sen me arrit, me ndoni jo që na vynë 1 milion produkte. Në fakt, unë e kom arrit me një. Kom fjallën për magi. Këshën e qëfar glowy, unë me ta jap një herë një sekund. Kështu që, po vrehet, apo? Shumë po më pyetni çfarë lloj lëkure unë e kam. Edhe unë e kam të miksume. Unë e kam shumë të yndyrshme në pjesën e mesme, për kontrazi që e kam shumë të thotë në pjesën e jashtme. Unë e përdori që 2 vjet, edhe 2 vjet nuk e di a kom pas më probleme ndonjëherë. Mu më ka ndihmu shumë me akne, besoj që edhe rrudhat shumë ju ka minimalizu, se më ka ushqy edhe më ka hidratu në vende ku kum pas nevoj. Vazhdimisht, më pëlqen fytyra ekstrem shumë se non stop veç rritu shkëlqy, më jep glowy effect edhe nuk më lën pa pastërtit me ardhë në fytyrën tem. Çka po dën më shumë?